dhe dua t'i diskutoj me Fatmir Sheholin, i cili është drejtori Institutit për Marrëdhënie Ndëretnike. Fatmir, përshëndetje. Përshëndetje, Linda, nga Prishtina për Afinën dhe... Përshëndetje për Tiranën, duhet të themi edhe sigurisht për Prishtinën, por dua që të diskutojmë, ta fillojmë në fakt me betimin e tre kryetarëve të rinj në veriun e Kosovës. Por para se ta diskutojmë bashkë, do doja që të shikojmë janë pak sekonda në atë çfarë ka deklaruar sot kryeministri i Kosovës Albin Kurti në lidhje me betimin e tre kryetarëve të rinj dhe pastaj vazhdojmë ta diskutojmë bashkë. Dhe u bën një muaj prej mbajtjes së zgjedhjeve në komunën veriore të Mitrovicës, atë të Zveçanit, Zubin Potokut dhe të Leposaviqit. Nuk pati asnjë incident, ishin të qeta dhe paqësorë. Friksimet, linçimet, trysnia dhe shantazhi nga Beogradi zyrtar ndikoi drejt për drejt në daljen e ulët të qytetarëve tonë serbë të zgjedhjeve. Vota e munguar ishte munges e vullnetit të lirë, jo shprejhje e vullnetit politik. Fushatët të tila kërcnuësit e Beogradit zyrtar dhe i sërbëve lokal, veçanërisht në katër komunat tona në veri të vendit, janë të shpeshta dhe të vazhdueshme. Por veç pse diçka ndodh shpesh dhe vazhdimisht, nuk do të thotë që është normale dhe e pranueshme. Nesër, në ndërtesa publike në këto komuna, do të mbohen seancët konstituive dhe betimi edhe i tre kryetarëve të rinj të Zveçanit, Zubin Potokut dhe Leposaviqit. Kan kaluar mbi 6 muaj prej kur këto 4 komuna mbetën pa kryetarë. Dy prej tyre edhe pa kuvende. E banorët atje pa shërbime komunale. Kjo nuk është normal. Veprimet tona kanë në qendër funksionalizimin demokratik të institucioneve shtetërore dhe garantimin e shërbimeve publike për të gjithë qytetarët pa dallim. Kjo nuk është zgjedhje, kjo është obligim i yni. Këtë angazhohemi ta bëjmë duke mbrojtur të drejtët e njerëzit, liritë civile, sundimin e ligjit, pluralizmin politik, paqen dhe sigurinë në vend. Sepse të gjitha këto janë normale në demokraci dhe në republikë. E dëgjuam çfarë tha kryeministri Kurti për betimin e tyre. Fatmir, do doja të dëgjoja opinionin tënd. Mendon që do të kaloj lehtë pa probleme betimi i tre kryetarëve atje, ashtu siç kaloi në fakt ai në Mitrovicën e Veriut, apo është një situatë pak më ndryshe? Linda, unë besoj që edhe nesër do të jetë situatë e qetë, nuk do të kemi kurfar ekcesi. Në bazë të asaj që zyrja e institutit në veri na informon vazhdimisht çdo ditë, nuk shohun ndonjë çështje që mund të ndodhë. Por pajtohem plotësisht me gjithë këtë që ka thënë zoti Kurti, përveç një çështje se në veri në 4 komunat veriore duhet të fitojë demokracia dhe demokracia fiton atëherë kur kryeministri i vendit së bashku me presidentin e shtetit, që janë institucionet qendrore e të cilët kanë obligime ndaj gjithë qytetarëve të bashkëbisedojnë me qytetarët e Republikës tonë, e në këtë rast edhe me serbët, që t'i joshin dhe të bashkëbisedojnë me ta që ata të dalin në zgjedhje. Pra, nesër nuk do të ketë probleme, sepse të gjitha betimet do të bëhen në, do me thonë, zyra të, që ata i quajnë zyra për komunitete, janë në fshatra të caktuara të Zveçanit, Zubin Potokut dhe Leposaviqit, por nuk do të kemi betime sikur që ishte në kuvendin komunal në veritë Mitrovicës. Pra nuk do të bëhet betimi në objektet ku janë asambleistat, ku janë drejtorit, por në objekte për cilë, si të themi kështu, në fshatra që të themi të drejten naturisht që zbeh këtë konceptin e demokracisë, por si do qoftë, është mirë për arsye se njerëzit duhet marrin shërbim. E kuptoj, e kuptoj. Në fakt, serbët lokale atje, le të themi, lista serbe, cila përfaqëson numri më të madh
është partia më e madhe në fakt e serbëve në Kosovë, ka paralajmëruar se do të presë deri më 1 qershor dhe pastaj do të reagojë ndaj asaj që ajo e quan pushtim të veriut nga kryeministri Albin Kurti. Mendoni që situata nga 1 qershori andej do të acarohet edhe më shumë, do të kemi probleme sepse ata nuk kanë përjashtuar në fakt asnjë mënyrë apo mjet reagimi. Para se të përgjigjem këtej se cila është kjo ekspoze politik i listës sërbe, ne pas nesër me 26 maj do të ketë një tubim siç pretendohet nga Vučić historik is në Serbi, fërkatësisht në Beograd, dhe ky tubim i quajtur historik nga zoti Vučić natyrisht interferon edhe me veriun e Kosovës, duke pasur parasysh që pothuajse numër jashtëzakonisht i madh i qytetarëve serb të Kosovës janë mësyr në të shkojnë atë tubim, bilet disa edhe këmbë. Por kjo do të reflektojë në veri për arsye se zoti Vučić një ditë më vonë, një ditë mas tubimit, me 27 maj, do t'jap dorheqjen nga kreu i Partisë Popullore Serbe, ose SNS si thotaj, dhe do t'filloj rrugtimin e ti me një levizje popullore serbe, e cila levizje popullore serbe do të formohet edhe në veri të vendit ton, dhe do të shuhet aktiviteti politik i listës serbe, kurse në këtë levizje popullore serbe të veriut do të futen të gjithë mjekët, arsimtarët, qytetarët, iniciativat qytetare në veri dhe partit politike të cilat gravitojnë në atë pjesë. Dhe, si pas gjitha gjasave, mesazhi i listës sërbe që erdhi se prej 1 qershori do të ketë rezistencë ndaj, si shtojnë ata, pushtetit të Kurtit, korespondon me këtë koncept i cili ka të bëj që nga 1 qershori mund fillon pa dëgjushmëri absolute qytetare ndaj institucioneve lokale në veritë Kosovës. E kuptoj. Do doja të diskutoni pak në fakt dhe për atë që po ndodh në Bosnjë-Hercegovinë, kemi Milorad Dodik, kreun presidenti në fakt Republikës Serbe të Bosnjës apo Srpska Republikës së Bosnjës, i cili ka shkuar në Beograd, ndjes, ka shkuar në Moskë, është takuar atje me presidenti rus Putin dhe ka ritheksuar në fakt qëndrimet e tij tashmë të njohura në mbështetje të Rusisë, në mbështetje të Putinit dhe ka nënvizuar gjithë qëndrimin e tij kundër vendosjes së sanksioneve ndaj Federatës Ruse nga Bosnjë-Hercegovina në këtë rast. Ndjes, sepse duke pasur parasysh që në Bosnjë-Hercegovinë sistemi është me një presidencë tre krerëshe, qëndrimi i njërit nga bashkëkryetaret, le të themi, do të pengonte edhe pjesën tjetër që të vendoste sanksione. Pse pikërisht tani Dodik në Rusi? Pse pikërisht tani me Putinin? Me çfarë po kërcënon tani? Po, e njërë është politika, unë mund të them fashiste, e Milorad Dodikut në Republikën Sërbe, sepse janë të njohura të gjitha parimet e ti edhe ndaj shtetit të Republikës Kosovës, por edhe ndaj shumë çështjeve të tjera. Dhe ky nuk e ka fshehur kur që është prorus, por me sa unë jam informuar, zoti Dodik është i futur në sankcione ndërkombëtare, dhe si të tilla unë besoj që këto do të dhonë rezultate të caktuara në një afat i cili do të jetë paranesh, dhe kjo vizit natyrisht që korespondon edhe me këto që do të ndodhin se është një farë mesinxheri ky Dodik i zotit Vučić në konceptin me Putinin, këtu dilema nuk ka, prandaj ky lloj mesinxheri që Vučić mos shkoj vetë atje sepse do t'ishte shumë ndryshe po t'ishte ajnë vizit, për zotin Dodik dihet këto koncepte, por sigurisht që zotit Dodik do t'i dërgoj, ose i ka dërguar zotit Putin, edhe konceptet asaj që ka marrë të dhëna forma edhe nga zotit Vučić. Dhe këtu, tash jemi në një situatë ku ne duhet t'jemi shumë kujdesshëm, që mos të bijem pre të këtyre çështjeve, ne si Kosovë flasëm, të mos bijem pre të këtyre manifestimeve të ndryshme politike të cilat do të mbahen në Beograd, naturisht edhe shumë sërbë të Republikës Sërbe që do të vinë në Beograd,
dhe të këti takimi që nuk ka kur gjë tjetër si agend, përveç një mesajë se të keni kujdes Balkani Perëndimor, se e shifni që Putin është interesuar për çështjet e ndryshme që po ndodhin në Balkanin Perëndimor. Kjo flet për agendën totalisht ruse të Republikës Sërbe dhe të themi atë që e tham edhe një herë të mesinxherit të Vučićit ndaj Putinit. E kuptoj. Jemi në Greqi në fakt Fatmir dhe këtu të dielën u mbajtën zgjedhjet parlamentare. Ishte ndjes, ishte një mesazh i qartë i votuesve, që ishte një mesazh për stabilitet dhe për zhvillim ekonomik dhe për mirësim sigurisht të cilësisë dhe të standardit të jetesës. Ky mesazh i zgjedhjeve greke, çfarë reflektimi do të kishte në rajon? Linda, kërkojmë nga te, për arsye tash ke fituar përvojë shumë të mirë me edhe me këto çështje që kanë të bëjnë që ti përmendet, çështje sociale, që zhvillimi ekonomik e tjera, që ti sjellëm edhe dhe na në Kosovë, që njerëzit dhe politikat flasim për këto çështje se që besa vetëm në muajin e fundit unë dhe ju kemi biseduar vetëm për veriun e Kosovës dhe për çështje të cilat nuk kanë fare të bëjnë për jetën dhe mirëqenien e njerëzve. Do të ishte shumë mirë që në Republikën tonë të kemi ballafaqimet e programeve partive politike për këto që ju i përmendët që në Greqi për shembull bisedohet për këto çështje. Dhe kjo do të ketë me siguri, do të ishte një zhvillim i mirë. Do të marrim mësim edhe nga këto koncepte të cilat ato zgjedhje po japin një farë lloj mesazhi shumë të mirë, sepse ne në Kosovë edhe këto zgjedhjet lokale kur mbahem politizohen atë mas, flasin njerëzit për asociacion, për çështje të tradhtisë apo të patriotizmit, edhe nuk flasim për çështjet me për çka do të zgjedhet kryetari i komunës, e të cilat i gjithë i dim se cilat janë. Prandaj do të ishte shumë e mirë se ardhur që të fitojmë përvojë sa më shumë dhe ju të na sillni ato përvoja sepse jeni vet atje një gazetare e shquar e jashtëzakonshme, e cila jeni në çdo vend dhe me siguri që përvojat do të ishin të mirë se ardhura për Republikën tonë. Fatmir, të falenderoj shumë që ishe me ne në Balkan Update. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve.